Pyetja më kritike e kësaj zone janë zemra që pompojnë dhe largojnë mënyra proaktive ujin që grumbullohet nga rreshtet dhe nga shkarkimet që janë për fat keq frekuente shpesh në këtë zonë. Tu ndodhen në hidrovorin e Balldrenit, I cili është një nga nyjet më nevralgjike të sistemit kullimit të gjithë kësaj zone, I cili është në gjendje funksionale, por si rezultat I shkarjes së truallit torfik të kësaj zone, për fat keq ky hidrovor është I fundosur 2 metra dhe për I lloj nuk mund ta shkryej siç duhet. Funksionin e ti për cilin është projektuar, kërkohet pa dyshim ndërhyrje që ky hidrovor të ndërtohet diku më lartë në mënyrë që të jepet një zgjidhje përfundimtare dhe të qëndrushme gjithë sistemit kullimit të rrjes ujërave dhe pompimit të tyre në det, në mënyrë që kjo zonë të ketë kullimin e dur. Por për këtë padyshim kërkojmë fonde dhe gjithmonë dalim përsëri tek ideja e fondeve. Me këto fonde të pamjaftueshme që merr sistemi I kullimit në këtë zonë nevralgjike të Shqipërisë, në Shqipërinë e Veriut, ku gjithë bordi I kullimit, siç thash edhe në një intervistë që dhash pak më parë, merr për pastrimin e kanaleve vetëm 100 milion lekë, por edhe fondet e alokuar për hidrovorët janë tërësisht mjaftueshme për të pamjaftueshme për të garantuar mirë funksionimin e tyre. Por ajo që është më kryesore është që ky hidrovor që ndodhet pas shpinës tonë ka nevojë që të rindërtohet në një zonë më të lartë, për arsye se siç thash fundosja e tokës ka bërë që ky të mos ketë më kapacitetin e duhur për të pompuar në mënyrën proaktive ujin që grumbullon nga gjithë kjo zonë. Kërkohet një ndërhyrje urgjente, 4 milionë euro duhet të gjendet patjetër në mënyrë që gjithë kjo zonë të ketë një zgjidhje të qëndrueshme dhe rënjësore të kullimit të ujërave, duke shpëtuar natyrisht pronat e banorëve, të mbjellat nga dëmet periodike që ato pësojnë nga moti I keq, I cili sapo ka filluar dhe unë jam I bindur që ne do të jemi në fillim të sezonit, do vazhdoj dhe prandaj ndërhyrjet janë më së të nevojshme. Jemi ende në fazën e mos ekzekutimit buxhetit, pra ka kohë që parlamentarët, natyrisht duhet dhe vullneti politik nga ana majorancës, që të gjendën këto fonde, të bëjnë ndërhyrjet sa më parë në mënyrë që kullimi të jetë ashtu siç duhet dhe mos kemi këto dëme që për fat të keq janë goxha të mëdha në gjithë këtë zonë nga mos kullimi siç duhet I ujërave. Kjo zonë në cilën ndodhemi, fusha të rovicës, është mjaft problematike. Tu jemi të hidrovori I Balldrenit, një hidrovori cili është në gjendje pune, por nuk e kryen funksionin 100% të ti për të evaduar ujrat që janë në sipërfaqen e tokave të Torovicës. Nuk e kryen funksionin sepse toka në këtë zonë është ulur për shkak të qenjes tokë torfike, është ulur në mbi 1 metër gjys niveli I kësaj toke dhe për rrethoi hidrovori nuk e kryen funksionin e duhur. Ne kemi pasbër bashkë me ministrin Panariti projektin për një hidrovor që do të ishte ngjitur me hidrovorin ekzistues dhe që do të bënte mundur evadimin e ujrave që do krijoheshin këtë zonë duke përfshirë edhe gjitha kanalet kulluese në këtë zonë dhe për ta garantuar një herë e mirë për një periudhë ndoshta mbi 30 vjeçare që kjo zonë mos kishte më përmbytje. Mungesa fondeve për ndërtimin e këtij hidrovori ka bërë që kjo zonë të jetë prapë në mëshirë të fatit, banorët të jenë vazhdimisht me tokat përmbytura, shqyrë dëmën në njerëz deri në këtë momente nuk kemi. Por jemi në fillim të sezonit, siç e tha dhe zoti Panariti, priten shirat e tjerë dhe në të kohë absolutisht asnjë gjë nuk mund të bëje as bashkia, as qeveria në këto momente. E vetmi qelës që qeveria ka në dorë në këto momente është që ta rishikoj me precedencë buxhetin e vitit arshëm dhe të ndërtoj një hidrovor të ri në të zonë dhe ta shpëtoj këtë zonë një herë e mirë. Ashtë kjo shkaku që ujrat nuk evadohen edhe pas pushimit në rreshtet dhe pas ujës e të një shkarkimeve, sepse duke mas pasur mundësi të evadimit, ujrat rrinë më shumë se 72 orë. Ne ishim edhe në zonën e Zadrimës, edhe në ndërkohë që në zonën e Zadrimës, ujrat si përfaqja e mbuluar me ujë ishte në zvoglim, sepse ujrat po lëvizin. Në këtë zonë kemi efektin e kundërt, pra në këtë zonë po rritet niveli I përmbytjes. Si rrëdoj e mos funksionimit mirë të hidrovorit.
Dhe situata është mjaft problematike. Prandaj edhe i herët duhet i bëj thirrje kryeministit Rama. Ta japë sikur jep ato porositë e zakonshme të qeveritarëve apo komisioneve parlamentare, të japë një porositë të veçantë për këtë zonë, sepse është një gjamë madhështore për këto banorë, sepse kjo tokë, ky hidrovor, kjo zonë ka 2260 hektar tokë, që është toka fushës Trovicës së ndërvite, kjo është në tokat më pjellore në Shqipëri dhe shumë banorë kalojnë jetën e tyre, mbulojnë të ardhurat e familjeve të tyre me prodhime që dalin nga kjo sipërfaqe.